šimpa galinda šnienti. Mami rizmosti šimpa galinda šnienti. Net ir škretin fukara sitia vaisėdi. Net ir škretin fukara sitia vaisėdi. Abramvera, pranvera, sunti moj tebe ko. Abramvera, pranvera, emri mostuaro. Abramvera, pranvera, soti moj tebe ko. Abramvera, pranvera, emri mostuaro. Gršeti moj metalas, sa šumar žike vlas. Gršeti moj metalas, sa šumar žike vlas. Abramvera, pranvera, soti moj tebe ko. Abramvera, pranvera, emri moj suharo. Abramvera, pranvera, soti moj tebe ko. Abramvera, pranvera, emri moj suharo. Daš norderte, poramet me kitarši, mosluj me daš norderte. Ne paljaj ka e gampas, me zemr te kam dasht. Se paljaj ka e gampas, me zemr te kam dasht. Abramvera, pranvera, soti moj tebe ko. Abramvera, pranvera, emri mostuaro. Abramvera, pranvera, soti moj tebe ko. Abramvera, pranvera, emri mostuaro. Fajn vjeri šum. Ja, ma šum, ma šum, se kom šok. Ja, i lutem. Yll valla, yll valla. Nazmi. Së të kujtohet, a? Mu po? Sfishtë. Herë për thëmë cvikla, herë hokim, që të bjamen me miqumi nëjsh. Ama që të mikrofon, me duar trokitje, këta dy djemë mirë, që shërë, ma shërë ju bia, petë mikrofonat. Hapër, Arben. Yll valla. A, fandirë, pa mi bia. Oh, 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 oh. Dhe një dizdimit, a pranvera, pranvera, mirë shëna. E një kanë shëtë në një. Pandirë. A u shëtë? Pandirë shëtë. I këta lëdë kë, i këta lëdë kë, mas në e komin gucë. Qo bëllë popullore? Realisht, do thot, na me yllim e të me kemi reklamu, do thot, kemi bo reklam projekt me që se shpejtë projektet e kupjarora mision. Kjo është një promovim i joni rritë, do thot, se i përket rrymës muzikës populore. Për arsye ndryshme një ndër ato dhe ky grup titullohet grupi Aurora Mision, cilin është dhe besin... Aurora Mision, tash e keni shtu këtat? Jo, kjo është grup tjetër, realisht është përbërë, do më thonë, prej yllit, prej me dhe prej besnikut që është sintist, a e mon adbek vokalin, për është dhe sintist. Kjo është grupi Aurora Mision, kurse grupi Aurora jemi vetëm unë dhe yllit, këndojë muzikë moderne. Më thonë, veç që u arë sintist, ja keni shtu dhe mission. Po veç, ajo jetë, sa i përket muzikës populore, kurse realisht n Me bo, me dashtë e sanë, a ka mundësi më bo Aurora Mission Impossible, jo. Dhe ba, disa i vallojën të dukun, që shakime që përrinë si sinë kanë a gjeqë, rrimë e burë, ma shlirë. Po dhe? Po ngojnë edhe. Gati. Një askulla me ku në mbeti, po i vatoni me mileti.
që yllin është akoma ndërlidhi, që? Do më ndërlidhi, dhe... Mirë është, po vë mirë. Sa i misionit, do të thotë, misionit do më dhonë është për muzikë populore, për me orë dheri të... Po, e pse hitën muzikë populore? Sepse, të jemi sinqert, aty është... Për sinqert të kemi qef. Po, falim dhe është, aty në do thotë, porë të. Kështu, realisht, aty ka pagesat, shumë atë mojë në krasim me muzikën moderne. Po. Muzika moderne të jam realë, kohën e fundit është të përjetu një lojë krize. Disa këngëtarë cilë të janë të marë para, dhe më thonë që përpagunë muzikën moderne, nuk janë të pagu si për para, të disa ka reduktime të mojë. Kështu që muzika populore konsideroj se është një standart i mirë për marë drita ajo që... A dëni me pas kriterere edhe në muzikë populore, Tallavesh, Katazani, vish me marë pare? Ne gjithmonë mundohemi të qëndrojmë besnik kriterëve tona. Jo, di që keli kriterëve, di që popo se asë një kongë për shemë dhe kanë deklaru, nëse në del një kongë e jona që e kemi vjedhë, e lojë muzike, në keni thonë kështu? Po, kjo ka qenë kështu dhe ne kemi qëndru besnik dheri me tani. Bravo. Fanë lirtë. E ideja e yllit ajo tja nëzë për me hinë populore? Të yllit në shtatë. Yll? Ja, për bashkë ka qenë. Qysh ke të najtë vishtatë, himën populore se... Jo, realisht, kem pas finesa dhe qysh ma më të mirë, po atër ishim tri edhe fokus jonë ka qenë ma shumë të muzika moderne. Po. Qysh që nuk e kem pas shumë të arsyshme. Në përdarës ma do një më shku po. Me kohën të ashti, normal, na e me më përponim në sepër. Po dhe vishë për gjithirin darsën po? Po, kur dhije koha po. Në përsyrë në ti e fejesa, martesa, kaj? E, fati jetër që shumë. A di që gjujnë aty në darsën, ma tuti, për e vëllit e kristianëve, jo. Ja, se kemë problem. Vishë për së bojë, si një pjesë e muave që mas një shkatë që ata marra dhe qito, që të pakshisha ata marra dhe qito, e. Ja, për fatë mirë. Lojnë arujt me të zonë setrën, tu as Shumë bukër, a ju ekzekutu bukër orkestra, apo që mështë të keni bëha dhe qika të bëgë vokal? Jo, sinqeresht është nga si me ekzekutu me orkestra, shumë profesionali është edhe një farë mjërë, është edhe privilegj, po është edhe një loj ndrojtje që mi arritë për me interpretu mirë. A jere hatë njënës bërë diqysh të jekë arre si të folë, futin e jene për këto kolegjet private që së mirët vesh ku gjo, falë më burët Për dikon, nështëta nuk është kombinim adekuat, po mund të lëshën... Jo, nështë shajt, i vish veta, se nështëta nëse kone do më thoni, ta vish edhe një avën qeter. A më rrinë mirë shkja jo tja? A ma e bashpiserit? Se më shoko lidhje? Në le të kshy? Ma është të nësë? Kjo gjendi. Besim, doktor, besim. Bëllë mirë, a? Si shpërësha, dhej? Si King Kong. Ha? Si King Kong. King Kong e rënë kështo? Nas, balë mirë o ka bre, apë do më ndru, ha? Naljo? Këmë s'me ki probleme. Valla, që tash pak shlirë, po mena tre muje besoj që... A i mërdun? Po. Nështë ishë plëcu pak, pideshë, pideshë. Oke, fa mbirë shumë. Nësë dënë. Pa, që, që, vishë për vishë rusë, janë shumë... Shtu të diqishë si të edukun, si... E, më rusë. Kumë shkoj një 350 e është që tuve pa ta copë? Kumë shkoj me? Me një vend, kjo, ne? Urna? Me një vend, 350. Po të 350 e është, fashë. Më si gjishtë. Il. Pubes. Album 3 me kongë popullore, a do njemi përësit në e kongë të rore 3 popullore, se s'pe ka më tash, a do njemi marë për Shqipnis, atë Kosovës. Që për të arën ku t'a bani, dujemi bërë, do të si që e kallin pak publiku në epidin? Ja. Rallë është kome qenë muzikë popullore, qytetare dhe më thonë e Kosovës, fillemisht. Po. Se na, fillemisht, duhet vendin tonë në ndëru. Po. E ma ndekë gradualisht kallu me dhe në Shqipëri, ati e kongë. Tjukut edhe kongë. Bravo, vishë edhe si Auror. Pa Mission, keni pas suksese. A bashkë që është uar puna muzikës moderne që bashkë kur gjos mund është me fitu visa? Na realisht do të vazhdojmë Aurorën dheri kur të është kjus met. Normalisht do t'i vazhdojmë paralele dy grupe, Aurora bashkë arish me Yllin dhe Aurora Mission. Këto më shma shumë për imiq, se jo për përfitime nuk ka muzikën moderne, realisht, ka thash pak merët. Në zkret kongë të keni kompozu vetë, po? Pashkarish me Yllin. Tekst muzik me Yllin, ja, po. Tekst muziku se orkestrimin është bashkëpunojnë me Dritonin edhe me Granitin, si orkestrus grupit. Super. 21 klipe i kini realizu dhe i tash, e mërtet? Po. Regjin e këto ku që bëjke? Kone fun i klipeve, klipet po mundohemi të realizojmë thjeshta, nuk po koncentrohemi shumë
sepse kjo me kohë mandej arritë normalisht janë shumë komponente të cilat sepse normalisht me pas edhe financim të madh për me pas spote, po kohën e fundit nuk është ajo tendenca jonë që ta bëjmë një klip diçka shumë interesant. Nëse me profesion çka je? Magjistër i marrëdhënieve ndërkombëtare dhe diplomaci. Okej, okay. Përrim qëtu, mas ne përkëthejmë. Te yll, me profesion? Me profesion jam... është djali kandidat... piktorit famë shumë e sa të vala? Për magjistër në politikat e besë. Edhe ju politik? Po. E ta shi. Pse hitën politik? Ju në hinë LDK, a kini ne. Kaj aty një lajmi madhë, Aurora ka lënë LDK, pse se mërët LDK në Aurora, ma mirë? Nas, shka u bo që hitën politik? Shka lë partistin politik? Hajde ka zëmë temu, sa e miqë të të nëjë. Po, në marrëdhënie ndërkombëtare, pata pas një temë në seminar, do të thonë, temën e parë që ne pata pregadit, ka qenë etika politike, po? Kështu që i kom marrë deri te ajo që njeriu fillimisht do të më ndërtu vetën, më ndej me ndërtu familjen, më ndërtu edhe shoqërinë deri te ajo që quhet shtet. Po, e pse në LDK, për shembull, pse fitën PDK, ose në vetëvendosje? Pa dosh mi kritiku parti tjera, tash mos ta lyroj rolin e diplomatit. Jo, më nas për kritikojmë, vetëm pse jo? Pse në LDK ti fal? Pa dosh mi kritiku parti tjera, kriteret tona të cilat na e kemi posedu në grupin Aurora, jemi mundu mi shkri dhe mi harmonizu edhe me qënsin e partive tjera. Në këtë rast, partin e LDK-s. Do më thone, kemi ndive e të nëspari spiritualisht komod, dherit ajo që është dherit që quatë dhe performans, më ndej thjesht pa dosh me zxatë me filozofi, jemi ndi mirë në LDK, edhe kemi vazhdu me dëshirën tonë. E keni pas një spat me Ismet Beqirin, Po. Shumë moti, ha? 6-7 vjetë, a ëllë? Êshtë dikun para një 6-7 vite. Po, bre, të përfeket të jemi bërë Kosovën si Slovenia, si zdi shka, se shka bjëdo kësë Slovenia, që të pari? Pse së fatë si Gjerbunia? Paj. Ta shëtë një me bërë së fatë me shpendametin, si kryetar që është? Që ilë ndër lidhën është. Yes. O flutro pluma, o flutro në zogu, alaj sa... Fal. Qëfar pretendime ki ëllë dhe nësë tashën politik, për shemëll nëse fitonë zgjedhjet qendrore LDK-ja do të marrë në ministrija, cilëna, ministri kulturës, balmjet shkon. Para se ti përgjigjë në aksoj, kisha dosh me respektu është një nocion që mësot në shkenca politike, është nocioni eufemis që i bje në zbutja gjuhës politike. Të më thonë, kisha dosh që në tarmën me kultivu kitë frymë, që mos me full me kritika, sepse është me rëndësi me qenë konstruktiv, edhe për marrë ide të një qëllim madhor që është në kuadër dhe në kornizën e unifikimit përgjithshëm. Sepse fundi funit, çdo njeri është mëkatar dhe bën gabimin, nuk është kërkush perfekt që me kritiku tjetër. Kështu që do të mundohemi me qenë sa ma modest në kuptimin e politikës dhe për drejtë. Hëll, a pretendon me i post në të ardhmen? Nuk ka qenë qëllimi jonë që të arrinë deri të postet, po qëllimi jonë që sjellim vlerën tonë, sjellim dobin, pas sa kemi mundësin, kuptohet. Çka është ajo parimi kryesor i unë? Veqëll dhe nas shumë të urtë, shumë të edukun me nëjtë në stratë kështu zbën, se të shkyjnë ta, dishka e në, ja, si tigrat janë. Telefoni, ja? Shumë ja. Nësë gotë, nësë tutë. O, jëm ka di ku shje, bre. Ngonë bre qika bjo, konë mirë pas para viti të rimi, anisë, mësë më më lodhë mu me dalë më shëtita, morë vesh. Qak i bra pëndjenë dhe ti veta? Shka pëndë i bre? Që ma nuk po du ty se gjeta ma shkullin ma të bukur në kejtë trojës shqiptare. E, këm di që më dënë, ma në fund e pranova, e ku shë zuni vendim të në tash? A nuk je ka shë, që është bukuria? Ku? Menquria, a janë i vezonin? E vezonin, krejt në një i kish. Ku shë është vla, kipina i sana, shakia? Nuk po besoj që është i vërtet për të qyshën, që atë në gratone në fshë, në të majten. Që pra ke vesh një hera është i vërtet, lutëna. Nazë për ty. Kjo që i kështë një vjetëm tyre në telefon, së tonë të pranoj që rrëdash rrëta është në ty. Po dhe në kratë majtën, pa. Kratë majtën, nështë ta për yllin. A yllin a nëzin? Nëzi, na? Nëzi, që pa bojë me qatë qikë? Qika fa më pëlqenë. I meqëm, i bukër. Ma i bukër unë, a nëzi? Nuk thash ma i keshë, ma i bukër unë, a nëzi? Fëllimisht,
Për me drejtu këtë emision, sinqerisht du me pas bukuri spori shpirtërore, drita ajo që... A kom unë bukuri shpirtërore, nas? A këqyru kësi gjesë, a rrëma me dvetë kretë, su kom qepëm lafdu ka pa... Jo, sinqerisht me shumë knatësi edhe ju përrezoj, edhe kjo gjitha kisha dosh me ilustru me një bukuri, që është reale, tu njësë prej asoj intersubjektivitetit brëndshëm drita ajo e jashtë një. Kështu që unë ju thëmë shumë hapër, jeni i bukur. I bukur, ja. Në pletë kuptimin e fjallës duke pas parasysh edhe emulacionin e punës, jo vetëm ona fizike, po gjithë shka, gjithë rrje dhe asaj. Në shka mendon për jetën në përgjësi? Jeta gjarë. Jeta gjarë. Ashtë e bukur. Ashtë e meshme. Ashtë e gata ashtë kur. Jetën, shka mendon? Që mos me dosh me marë shumë ko, me shumë nësit i pytje.